Leximi I shkrimit të shenjtë. Letra e dytë e apostull Pavlit drejtuar Korinthianëve. Kreu 7. Duke pasur pra të dashur këto premtime, le të pastrojmë veten ton nga çdo ndyrësi trupi e shpirti, duke punuar shenjtëri me frikë Perëndie. Na bëni vend, askujt si bëm keq. Asnjëri nuk prishëm në karakter, nga askush nuk përfituam. Nuk e them këtë për t'ju dënuar, sepse ju thash që më parë se jeni në zemra tona, aq sa të vdesim bashkë të rojmë bashkë. I shumë të shgudzimi im të kju, e shumë të mburja ime për ju, jam plot me ngushëllim, ndje I gëzim shumë të madhë në gjithë hidërimin ton. Sepse edhe pasi erdhëm në Maqedoni, trupi ju nuk pati fare prehje, po u mundua për çdo gjë, jashtë luftime për brenda frikë, po Perëndia që ngushëllon, të përulurit, na ngushëlloi me ardhjën e Titos, edhe jo vetëm me ardhjën e ti, po edhe me ngushëllimin që ngushëllua tek ju, duke na treguar për mallin tuaj të madh, qarjen tuaj, zellin tuaj për mua, aq sa u gëzova tepër. Sepse ndonse ju hidhërova me letrën, nuk pendohem, ndonse më vinte keq, sepse shoh se ajo letër me gjithë se për pak kohë ju hidhëroi. Tani gëzohem, jo se u hidhëruat, por se u hidhëruat për pendim. Sepse u hidhëruat si pas udhës së Perëndis që të mos ju bëhet juve ndonjë dëm prej nesh. Sepse hidhërimi si pas udhës së Perëndis sjell pendim për shpëtim, për të cilin nuk pendohet njeriu, por hidhërimi botës sjell vdekje. Sepse ja po ajo pun hidhërimi juaj si pas Perëndis sa kujdesolli tek ju. Po sa shfajsim, po sa zemërim, po sa frik, po sa mall, po sa zel, po sa shpagim. Në të gjitha e treguat veten tuaj se jeni të pastër në këtë punë, prandaj edhe nëse ju shkrova, nuk e bëra këtë për atë që ka bërë pa drejtësi, as për atë të cilit ju bë pa drejtësi, po që t'ju tregojmë kujdesin ton për ju për para Perëndis. Prandaj ju ngushëlluam dhe mbi ngushëllimin tuaj u gëzuam së tepërmi për gëzimin e Titos, se ju qetësua shpirti nga ju të gjithë, se nëse u mbura për gjithë e ka I për ju, nuk u turprova. Po si që ju a tham juve të gjitha me të vërtet, kështu edhe mburja jon të këtito për ju doli e vërtet. Edhe dashuria e ti për ju ati I shtohet më tepër, kur kujton bindjen e ju të gjithve, si me frike me drithërim e pritët atë. Gëzohem pra që guxoj për gjithë shka të kju. Në rubrikën Leximi I shkrimit të shenjtë ndoqët Letra e dytë e apostull Pavlit drejtuar Korinthianëve, kreu 7,